Eltonsë është një prej shumë personave viktim që ka denoncuar në polici mashtrimin e shtetasit Macedonas Vasco Popganov, që ju premton të qydetarve viza për në Kanada, Australi dhe Zelandën e Re. Elton i shpjegon për News 24 se si funksionon të kjo agjensi dhe shumat e parave që janë paguar nga qydetarët për të siguruar një viz pune për në këto vënde. Ton për aplikantët shqiptarë, kuptohet që mirë shfrytëzoi për të kërkuar në vija të përgjithshme pagesën prej 600 euro. Tjeni të bindur që ai prez total prej 500 vetësh janë të gjithë që kanë paguar ato 600 euro. Radha ishte pafund, don duke filluar don që nga mëngjesi deri në darkë don pagesat nga më të ndryshme don ditë don që kanë paguar nga 3-4000 euro. Si s'kam dëgjuar po Afrik, un kam pa njerëz qajnë të ulërasin. Fakti që ushtronte aktivitetin në një prej zonave më të sigurta të kryeqytetit, në të njëjtin pallat ku jeton dhe kryeministri, sipas Eltonit, tregon se sa pak të mbrojtur janë qytetarët nga mashtrimet financiare. Një pallat ku banues ishte një kryeminist. Ky ka qenë i mirë informuar për sa i përket kësaj ndërtimi kërpudhe. Për vjeljen në mënyrë shumë të sofistikuar të shpresës se një populli që ndëron më të mirë. Eltoni kërkon që për këtë ngjarje organet ligjzbatuese të reagojnë, pasi sipas tij shumat e mëdha të parave të humbura, të cilat kapin vlerën deri tek 4000 euro, mund të sillin situata ku qytetarët të shkojnë drejt vetvrasjes. Shteti funksionoi jo vetëm trajta krimi trashanik banal ose ordiner është barës vlefshëm me një vrasim, me një krim. Mos habisin që diku do dëgjoni që dikush do vrit, do vrasi vetëm. Policia e Tiranës vion marrjen e kallëzimeve penale ndaj shtetasit Macedonas. Në pyetje si persona që mund të kenë dijenjë për rrethanat e ngjarjes, janë marrë dhe tre punonjësit të Help Emigration. Deri në këto momente, nuk ka asnjë rezultat për kapjen e Vasco Popganov.